Thotë është katolike dhe ndjen në shpirt se duhet të falë namazin. Je mirëpritur ta falësh namazin, çdo njeri mund ta falë namazin. Por që të shpërblehesh për atë namaz, që të arrish mirësitë e atij namazi, që siç premton Zoti i gjithësisë që ai njeri i cili fal pesë namazet, hyn në xhenet, duhet që të besosh edhe profetin e fundit Zotit gjithësisë, Muhammedin alayhis salam, si i dërguari i fundit i Allahut të lartësuar. Dhe duke besuar dhe pasuar profetin Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, ti njëkohësisht beson gjithë profetët e Zotit para tij, ndër ta edhe Jezusin, Isain alayhis salam, të cilin ne si musliman e besojmë si profet i Zotit gjithësisë, si rob i Zotit gjithësisë dhe profet i Allahut të lartësuar. Me këtë besim të pranohet edhe namazi. Namazi është shumë shumë thjesht. Shkruan në Google falja e namazit për fillestar, të del një fletëpalosje, e shkarkon atë në telefon dhe me anë të telefonit i lexon dhe e fal namazin. Zoti ju dhëntë mirësi.